Shëndetje Dren, jam këtu pranë shtatorës së Gjergj Kastriotit së Ndërbill për ta zhvilluar një bisedë me shkrimtarin Valdet Avdiu, i cili të shtunën më 15 dhjetor do të organizoj një gala koncert dhe një promovim të librit ku do të shënoj vitin në mbar kombëtar të kryeroit ton shqiptar Gjergj Kastriotit së Ndërbill. Përshëndetje zotri Avdiu. Përshëndetje. A më na tregon çfarë përmban kjo ngjarje? Po, ka qenë një ide e kamosme që ta bëjmë, ta organizojmë për herë të parë në regionin tonë, në Ballkan, një operë shtëpie. Dhe rash në kontakt me mikun tim, Kastriot Tusha, ishte një ide përbashkët me Kastriotin. Dhe mendojmë që ishte edhe viti i mbarë, si vjet pikrisht viti i mbarë kombëtar për Gjergj Kastriotin Skënderbeun. Pavarësisht që çdo vit i shqiptar është viti i Gjergj Kastriotit, nga se është kënaqësia që e bartin breza që 500 vite. Mendojmë të organizojmë operën në shtëpisë, do më thonë të shtunën në ora 17 në fshatin Kukaj në hapsirën e kështjelës së djelit. Aty do ketë arje dhe duete nga opera për Skënderbeun që është nga autori Prenk Jakova. Aty për solist do jetë Kastriot Tusha tenor, do jetë pastaj e madhja Eva Golemi soprane, dhe sopran dhe tenor tjerë të operës kombëtare të Tiranës. Mendojmë që kështu të japim edhe kontributin tonë faktikisht ose atë ndjenjen e mirë dhe të bukur që kemi pas një Gjergj Kastriot. Krahas kësaj gala koncerti do ta promovoni edhe një libër apo na tregoni se e keni titulluar dhe cili zhanër letrari takon? Edhe kjo është një histori që ka kohë që është botu, mirë po ndoshta ca rrethana tjera të jetës kështu, nuk kisha kohë ta promovoj edhe vendosa që ta promovoj atë mbrëmje libri, është epoka Skënderbeut në letësinë hebreishe, që ka qenë një studim i imi për temën e magjistraturës, pa ta botu librin faktikisht, mentore kisha profesor doktor Enver Mehmetin, mendoj që thanë që pse me vonesash, po Skënderbeu nuk një kohë, ajo i tako, Skënderbeu i takon gjitha korave. Në këtë libër bëhet një studim për letësinë hebreishe edhe gojore, edhe domethënë edhe popullore, edhe artistike, që i kushtohet kohës së Skënderbeut, siç e quajnë ata motin e madh. Është interesant të theksojmë që pikrisht figura Skënderbeut edhe kenaria e aty në personave, domethënë hebreshëve që migrojnë atje, është pikrisht kenaria që i përmbajnë, që i kanë takuar kohës Skënderbeut, i bartë për breza, edhe nuk asimilohen, i qëndrojnë kohës nga si ndi shumë kënarë që kanë taku një popull edhe një që kanë pas pjestar një kryetrim tjilë si Gjergj Kastriotin. Tashme keni bërë gjitha përgatitjet që ta zhvilloni këtë ngjarje? Po, gjitha përgatitjet janë, hapsirat janë rregullu dhe janë zbukuru pikrisht për pritjen e mysafirëve të rastit që do vinë për këtë gala koncert. Me qenë se jemi në qendër Prishtinës, përballë kemi teatrin kombëtar, ju e keni drejtu këtë institucion, atëherë si e shihni zhvillimin gjatë këtyre viteve këti institucione? Gjatë këtyre viteve, faktikisht unë kom dalë mbalë, ka të bëhen 3 vite që unë jetoj në Biesh në Kukaj, për fatë keqë e kom thonë edhe kërë më largun nga teatri që shpesoj që problemi vetëm i teatrit jetë Valdet Avdiu, unë e dija që nuk është ashtu, teatri ballafaqohet edhe sot me probleme të ndryshme, ka problem faktikisht që nuk është edhe në prioritetin e ndoshta edhe e politikave qeverisë që teatri të krijohet një teatri i ri, nga se ta largojmë pak modestinë, për 3 vite kom dëtu një kështjellë, për 3 vite do kësha regullu dhe një teatr, e jo do mëndë si individ, jo si shëqyja ka mundësi shumë të mdaja që ta bëj një teatr që i ka hije, ta quaj një teatr kombëtar, nga se për fat kesh në gjithë hapsirën kombëtare, në gjithë shqiptarët, nuk është një ndërtesë, një teatr, edhe nga aspekti material që i ka hije që quhet teatr. Domthonë, është ende është gjendja e mjerueshme, shpresoj që një ditë do rregullohet. Miqtë mi aty, edhe regjisor, edhe aktor, edhe punëtor të skenës që janë punëtor të jashtëzakonshëm, njerëz mirë, shpresoj që do të ketë ditë më të mira edhe për ta. Zotri Avdiu, nëse keni diçka tjetër në shtu rreth ngjarjes? Jo, ju falenderoj edhe shpresoj që do kaloj mirë, edhe përderisa është një eveniment i tillë, është për herë të parë që ndodh në Ballkan, shpresoj që të kemi sukses dhe të vazhdojmë me tradita të tilla që edhe pjesë operës, edhe xhanëve të ndryshme të kulturës dhe të artit, domosdoshmë të bartën në hapësirat e bukurisë Kosovës, gjasë ndoshta nganjëherë të lodhur nga ballafaqimi me problemet e përditshmërisë, e harrojmë
edhe nuk e shohim bukurinë e Kosovës, Kosova është vendi më i bukur që ekziston në botë. Faleminderit për intervistën. Faleminderit nga ju.